Dhe rikthehemi në pjesën e fundit të programit, do të ndalemi tani deri në fund deri rreth orës 10:10 për të folur për protestën që do të ndodhë ditën e sotme, konkretisht pas ditën e sotme në akset kryesore të Shqipërisë. Ky është njoftimi që ka bërë Partia Demokratike dhe që pritet të sjellë një bllokim, një paralizim le ta themi të çarkullimit. Ky është dhe synimi kryesor i ditës sotme. Kështu që po, për të folur pikërisht për këtë krizë, ne kemi sot në studio Akil Krajën nga Partia Demokratike. Mëngjes. Jemi me Silva Cakën nga Partia e Lirisë, por kemi mëngjesin. Por kemi gjithashtu se shikoni në lidhje të drejtë për drejtë Indrit Hoxhën gjithashtu nga Partia Demokratike dhe me gazetarin ton, gazetarin e politikës Ervin Koçi. Mëngjes Indrit, mëngjes Ervin. Ervin, për të komentuar pak edhe për ta sjellë këtë prag proteste nga disa këndvështrime. Por e nisi me Akilin. Akil, çfarë me siguri dje do keni patur takime si përpara protestës, çfarë do të ndodhë? Sepse gjithmonë në protestën e fundit ishte ajo prag protesta edhe erë në fundit ishte e kemi në dorë të qytetarëve dhe shumë eksponent Partisë Demokratike ngrinin pak duar se thonin që e din qytetarët çfarë do bëjnë. E njëta gjë është edhe tani me këtë protestë. Në një vend ku normaliteti politik ka pushuar sqenëri pjesët përdiqmes, në një vënd ku kërëmnisi vëndit shkon në New York, ndërkoj që është situar 14 herë në një dosje penale, ku me Goni Gale është dënuar me burg, në një vënd ku ne shohim gjdo ditë skandale nga më monstruozet, si që janë mbetje toksike, monstruozet se flasin për rezikun, për mira jetë qytetarës të Durrësit, shqiptarë, në Elbasan, ku do qofshin ato. E pra në këtë munges normaliteti politik nuk mund ketë normalitet dhe të përdiqme dhe pa tjetër që qytetarët janë pjesë e saj sepse është një mënyrë demokratike, një mënyrë civike, një mënyrë po dhe me nervë për të thënë që shiko, ne nuk mund të pranojmë të jetojmë në një realitet të marë pengë. Të marë pengë nga interesat korruptive, nga interesa narkotrafikantësh dhe që në fund fare bëjnë që pensionistët të kenë pension më të ulët në Ballkan, që ilaçet e onkologjikut ju i keni parë të mungojnë dhe që mjekët të tallen po me një cinizëm të tmerrshëm për vdekjen sepse mungojnë ilaçet. Ndaj sot në orën 5 thirrja është patjetër për çdo qytetar që ti bashkohet secili në mënyrën e tij kësaj lufte, kësaj betaje e cila e ripërsëris nuk është për Partinë Demokratike as pak, është për të garantuar aq sa mundemi një normalitet të një shteti i cili po negocion me Bashkimin Evropian, por nuk si vetësi i tij. Ju thoni nuk është për Partinë Demokratike, por në protestën e kaluar kauza kryesore ka qenë arrestimi. Jo, absolutisht është e vërtetë. Jo, i Zotit Berisha dhe Zotit Saljani. Jo, ky është gabimi që shumë njerëz bëjnë. Duhet kuptojnë që si Zoti Berisha, si Ervin Saljani, si Ilir Meta, pa rëndësi kanë emrat, secili prej tyre në fund fundit përfaqëson një komunitet, përfaqëson një elektorat, përfaqëson një kauzë. Dhe kauza e Sali Berishës është ajo e opozitës. Ndaj në këtë qëllim, kur ne themi kërkojmë një vend që të ketë pluralizëm, kërkojmë një vend që gazetarët mos kërcënohen se denoncojnë skandalin e mbetjeve toksike në Durrës. Kur ne mbrojmë dhe ngrejmë të madhe çështjen e Ervin Saljanit, është sepse ne kërkojmë që po në fund fundit vllai Fatmir Xhafajt është aktualisht në burg apo jo në Itali, kështu flitet, ju e dini shumë mirë. Pra nuk është ishte gënjeshtër. Pra ne kërkojmë që po çdo gazetar, çdo deputet, çdo opozitar që bën një denoncim, të vërtet të mos dënohet denoncuesi, por ai që është abuzuesi. Dhe për rastin e Ilir Metës, plusisht ne kërkojmë që pavarësisht statusit qytetar apo ish president, njerëzit arrestohen konform ligjeve, konform praktikave, konform asaj që duhet jetë normaliteti në një demokraci. Jo për të bërë show, sepse duhet mbuluar lajmi Jurgës Qyrbes. Qa është lajmi Jurgës Qyrbes? Lajmi Jurgës Qyrbes ishte që lista Durrësit mbi 30% e votave janë marrë nga individ cilët e kanë humbur mandatin aktualisht dhe janë të liguar ose me krimin organizuar, ose me korrupsionin organizuar. Pra në orën 5 sot, qytetarët e kuptojnë shumë mirë që nuk po dilet për Partinë Demokratike, po po dilet për qytetarinë, po dilet për të krijuar hapësirë për demokracinë, por fund fundit edhe për çfarë? Për të çliruar po edhe sistemin e drejtësisë nga çdo lloj presioni politik. Dakor, zotë Kraj, por protesta e 7 tetori erdhi fill pas arrestimit edhe burgosjes së deputetit Saljani dhe kjo e lidh edhe për të vijuar pyetjen e Aulonës me faktin që qytetarët ndoshta mendojnë se protestat kanë si fillim këto kauza kryesore dhe pastaj problemet e tjera. Shikoni, ashtu siç fundit njerëzit janë ndar veri jugët, krishter, musliman, ashtu dhe njerëzit janë ndar demokratë dhe socialistë dhe në fund fundit unë besoj që ata që mund të jenë edhe opozitar, por dhe socialistinit bindur, e din që 7 korriku i para
2 viteve ishte një protest pikërisht për demokracinë. 20 shkurt, e kështu me radhë, pra janë një seri protestash të vazhdueshme, të cilat tregojnë që ka ardhur vetëm duke u rritur, një crescendo, ka ardhur në një intensifikim ky aksion opozitar. Ndaj leximi juaj sigurisht është i tillë, por leximi opozitarëve di shumë mirë që nga 6 marsi, 14 maj, sakrificat e kësaj opozite për të garantuar e ripërsëris kushtet barabarta trajtimi politike për stili do ka, nuk është për PD-n, është për pluralizm. E pluralizmi është mundësia që të kemi mundësi të flasim lirshëm. Silva, Partia e Lirisë ka qenë në dieni të këtij plani të kësaj protesteje prej kohësh dhe ka qenë dakord për këtë lloj strategjie këtë herë, bllokimin e akseve kryesore të Shqipërisë për të paralizuar trafikun? Ju kujtoj që kjo protestë është njoftuar të hënën e kaluar, pra ditën që është arrestuar ish presidenti i Republikës Shqipërisë dhe presidenti i Partisë Lirisë, zoti Ilir Meta, dhe sigurisht që me kalimin e ditëve më pas janë raportuar edhe të gjitha detajet e protestës, shpërndarja e deputetëve, e funksionarëve politik brenda të dyja partive kryesore. Nëse mundem, do doja vetëm një plotësim në jo për të plotësuar atë që tha zoti Kraja, por thjesht për një mendim personal, lidhur me dy pyetjet tuaja të mëparshme. Nuk e kuptoj ku qëndron e keqja edhe në rast se ne nisemi, domethënë t'jeni ju shumë të sigurt që edhe Sali Berisha, edhe Ilir Meta, edhe Ervin Saliani betejën me drejtsinë do ta kenë të tyre personale. Po. Por parimi në të treja rastet duhet na shqetësoj se cilin nga ne. Pra edhe nëse niset protesta të bëhet për një rast të tillë, duhet na shqetësoj sepse kjo bëhet nesër standard për secilin nga ne. Po qartë, pra, po një arrestim i paligjshëm, të lutem Kristi, një arrestim i paligjshëm, si ai që ndodhi ndaj ish presidentit të Republikës, i cili ka një mbrojtje ligjore ndryshe nga qytetari thjesht. Është dikush tjetër nga qytetari thjesht, është edhe kryetar partie, është kryetar opozite e tjera me radhë, një nga dy bashkëkryetarët. Domethënë, kjo do të na shqetësoj këtë kur i ndodh atij që nuk i respektohet asnjë drejtë dhe liri themelore e njeriu, të përcaktuar në Konventën Evropiane e Drejtave të Njeriut, imagjinohet çfarë i ndodh qytetarëve thjesht. Kështu që ajo që ndodhi me Berishën është e njëjta gjë, pra në dosjen e Sali Berishës përmendet Edi Rama për tjetërsim të pronës dhe arrestohet Sali Berisha. Ervin Saliani denoncon një fakt të vërtetë dhe arrestohet Ervin Saliani, pra kjo duhet na shqetësojë ne. Jo, do më pyetja juaj, unë kërkoj ndjesë se unë nuk ju diktoj juve pyetjet. Ja, por edhe ne duam ta shohim, ju e kuptoni shumë mirë se po patjetër, po edhe ne duam të përgjithshëm publik. Pikërisht, edhe ne domethënë duam që ta shpjegojmë që realisht, okay, nuk ka asnjë të keqe të nisësh një betejë apo një protest nga një rast personal. Rastet personale kanë shkarkuar ministra. Vrasja e Klodia Rashës ka shkarkuar ministër. Qartë. Në të mos e harrojmë këtë gjë. Po, pa, jo, është një ngjarje. Se si ka ndodhur një politikani? Jo, shikoj, ka një tjetër lloj sensibiliteti. Fakti që mund të ndodhi diçka e palishme, një politikani, ata nuk e bën thjesht një politikan, ai është mbi të gjitha një njerëz. Dhe sigurisht që të mos harrojmë që një rast ka shërbyer për të vendosur standarde edhe në ligj. Pra, jo vetëm të thyesh ose të shkelësh të drejta dhe liri themelore të një njeriu bëhet standarde edhe për t'ja u bërë të tjerëve, po edhe një drejtë e cënuar diku mjafton që të ketë pas këmbgulje edhe qëndrueshmëri në kërkesën e rivendosjes së kësaj të drejte, është thyer më pas në normë ligjore, është bërë ligj apo është bërë një nen i caktuar në një nga ligj. Pra ta vazhdojmë me bisedën edhe me Ervin Koçin, pak me gazetarin Drit, do të vim edhe tek ty për pak. Ervin, duke patur parasysh edhe protestat e kaluara të opozitës, këto kauza që po na thonë dhe të ftuari tanë, mendojnë që do të mjaftojnë për të arritur atë, pra mosbindje civile, bllokim dhe paralizim të gjithë vendit? Vini na dëgjon? Mbas e ka pak vones në kalimin e... Mitatë, sa të regullim vini, letë shkojmë të vazhdojmë bisedën dhe me Indritin. Indrit, a keni plane konkrete, unë vazhdoj të insistoj të kjo, për protestën e sot? Me pra, vërtet... Si thirë kryesia e Partisë Demokratike, më dhe më të kujtoj që kryesia e Partisë Demokratike që mërë vendim për blokimin akse rrugore ishte përcaktuar që më përpara, Po, vazhdoj vinë, vazhdoj se kishim këtë ishte një problem të vogël. Nëse më dëgjoni këto momente? Po, të dëgjojmë, Ervin.
ndjes teksa po dëgjoja dhe të ftuarit që keni në studio, teksa shpjegoni mënyrën se si u thirrë protestat ditën e sotme, le të theksohet që kryesia e Partisë Demokratike kishte përcaktuar në agjendën e saj që kohë më përpara që do merrni një aksion tjetër të mosbindjes civile dhe thjesht përkuan datat me arrestimin e zotit Meta me me vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike për bllokimin e akseve rrugore. Por ajo që vlen theksohet dhe që është interesante për ditën e sotme është se mënyra e reagimit të opozitës duket se jep një ngarkesë penale qytetarëve të cilët do dalin për bllokuar akset rrugore, pasi bllokimi i qarkullimit mjeteve transporti rrugore etj. Përbën vepër penale. Në këtë moment duket se edhe vetë përfaqësuesit të opozitës, të cilët kanë marrë, mund themi, dhe drejtimin e këtij aksioni, do duhet të dalin, mund themi, për zot. Edhe protestuesve të cilët pas këtij tubimi mund të vendosen dhe përpara, mund themi, akuzave penale për sa i përket bllokimit të qarkullimit rrugor. Dhe vlen theksohet gjithashtu, nëse ky reagim i sotëm është i koordinuar 100% me reagimin e Partisë Lirisë, duke marrë për bazë edhe qëndrimin e dieshëm të zotit Meta në statusin e tij publik, ku i bënte thirrje strukturave të partisë që të bënte thirrje strukturave të partisë që të reagonin ndaj arrestimit të paligjshëm të tij. Dhe nuk e di nëse është ky rasti sotëm që përkon edhe me thirrjen e zotit Meta. Po, Akil do të thojë diçka? Po, se po, domethënë po ka një tentativë për të krijuar një lloj nuk duhet të them fjalën diversion sigurisht, por mbi vendosje ligjesh. Protestat janë një drejt kushtetuese dhe si e tillë janë një drejt superiore. Që do të thotë, duke qenë se hyn te drejta themelore, nuk kupton që kuadri legjislativ për protestën thotë që çdo qytetar i Republikës Shqipërisë ka drejt protestoj, pra është një drejt e pakufizueshme. Dhe përpasoj, kuadri thotë fare thjesht, ti informon autoritetet publike se ku do ta bësh të protestë dhe nuk është pra e vërtet, kjo tymnaj që duan të krijojnë për apo penale etj. Këto janë terminologji. Si vepër penale sigurisht për Erdoganin. Po prandaj po them, prandaj po them për më tepër, kështu që duan të mos njoftimi policisë. Vepër penale sigurisht, nuk ka problem. Edher një herë, ju jeni gazetar, unë jam në pozicionin tim, ju shtroni pyetjen, unë shtroj përgjigjen. Jam i saktë që do të thot përgjigje që po ju jap është që qytetarët e Tiranës, gjithë Shqipërisë, në çdo kryqëzim duhet të kenë zemrën, bindjen, ndërgjegjen, zjarrin për të kuptuar që në këtë betejë do të kemi absolutisht dhe dezinformime, do të kemi tentativa për të trëmbur, tentativa për të goditur poshtë brezit, por e vërteta është vetëm një, të drejtat themelore, vote lirë, të drejtat themelore, liri fjale, drejtat themelore, një sistem gjyqësor të pavarur, e ripërsëris të pavarur, absolutisht do i plasim nëse doni edhe për çështje të tjera, por të pavarur, ky është qëllimi, një demokraci, një parlament funksional. Këto janë të drejtat pa negociushme dhe sot në orën 5, çdo qytetar shqiptar duhet ta kuptojë që betejë është për ta, është një betejë cila ka vite që ka filluar, që mbas masakrës elektorale të vitit 2021, e përpasoj, pak durim, kjo betejë do të përmbyllet me fitore, unë besoj qeveria teknike nuk do të jetë shumë e largët, ndaj edhe njëherë sot në orën 5, mirë kuptim, bashkim dhe angazhim mbi gjitha. Bëjmë pak pjesë edhe zotin Hoxha të bisedës. Indrit, sot është një ditë e cila është organizuar pra nga ana e planit që ka Partia Demokratike për këtë protest, apo përsëri do t'i lihet në dorë qytetarëve për të shprehur vullnetin e tyre. Çfarë pritet ndodh sot? Unë do kërkoj përgjigjen tuaj për vetëm 2 minuta, sepse dua të sqaroj të gjithë situatën politike që opozita është në këto 3 vite. E pare njerë, kër ne i referohemi reformës në drejtësi, nuk duhet i referohemi prokurorisë posaçme SPAK. Sepse SPAK-u nuk është reforma në drejtësi. Reforma në drejtësi janë gjykata. Dhe po të marim gjykatën administrative, gjykatën e rrezit gjyqësor, gjykatat e apelit, gjykatën e shkallës të lartë, ne do shikojmë që do duhen me dhjetra vite që qytetarët shqiptar të mbarojnë hallet e tyre dhe të marrin një vendim gjykate. Për sa i takon prokurorisë posaçme, unë ashtu siç forca ime politike dhe Partia e Lirisë ka votuar me 140 vota në 2016 që të jetë kjo reformë në drejtësi, gjatë rrugës kemi patur një devijim të kësaj reforme në drejtësi dhe përfundimi është ky që është sot. Çfarë ka ndodhur sot? Kryetari, lideri i opozitës është në burg. Kryetari i forcës dytë më të madhe opozitare është në burg. Kryetari i Partisë Republikane është në një proces gjyqësor që me shumë gjasa, si që sot dhe kreu i SPAK-ut afërmënç, do kemi një vendim për ta dënuar. Eksponent shumë i lartë i partisë të minoritetit për PD-nishit, zoti Fredi Bileri, bëri 2 vite në burg, dhe sot është eurodeputet i Greqisë në Bruxelles. Dhe vetëm kjo mjafton që nëse zoti Bileri do të ishte
një njëri i korruptuar, apo një njëri që mund të blinte vota, mendoni ju që do ishte bërë eurodeputet, sepse ne aspirojmë për që një vot i deputet. Dhe nësë ata pranojnë një deputet korruptuar për ta bërë eurodeputet, atëherë ne nuk kemi çfarë fare në bashkimin Europian. Po shikoni dhe situatën e brendshme brenda Partisë Demokratike, për 2 vjet me radhë u mbajt peng vendim gjykatës për t'i dhënë të drejtën shumicës dhe antarëve të Partisë Demokratike. Dhe vim sot, themi protestojmë, po mër po, ne protestojmë për Sali Berishën, për Ilir Metën, për hallet e qytetarëve, nuk kemi pse ne ta kemi kompleks këtë gjë dhe për thënë që ne s'dalim, pa tjetër që dalim, se kur arrin nga besa Sali Berishës, që ka mbi shpinë 600.000 vota dhe e mbajnë në mënyrë pa drejt, imaginoni se çfarë i bëjnë qytetarëve të thjeshtë të këtij vendi kjo reformë drejtësi me këtë kryeminist. Dhe po të shikojmë, ndjes pyetja që ne shtrojmë është a mos vallë duke hequr këto kauza protesta e opozitës bëhet më e suksesshme? Po si mund të jetë protesta e opozitës më e suksesshme kur opozita nuk është e lirë për të bërë detyrën e saj? Mund të më shpjegoni këtë gjë? Nuk mund të jetë më e suksesshme, sepse opozita duhet të tregojë një herë që kjo makineri e këtij pushteti nuk duhet ta çanojë opozitën. Pastaj ne duhet dalim për të nxjerrë frikën qytetarëve shqiptar. Ju nuk e imagjinoni dot se çfarë frikë është mbjell ke qytetarët shqiptar, sepse çdo njeri mendon kur arrin ja bëjnë Sali Berishës, Ilir Metës, Fred Beleri, Fatmir Mediu, e shumë politikanëve të tjerë, imagjinoni çfarë mund të bëjnë aty qytetarit të shkretë që është i pambrojtur fare në këtë sistemin tonë. Dhe pa diskutim, opozita për mua është evonuar në protestat e saj. Opozita për mua është evonuar në organizimin e saj. Sepse këti lloj pushteti duhet thjesht dhe vetëm t'i përgjigjesh me po të njëjtën monedhë për t'ja rimarë pushtetin. Këta nuk ikin me mënyrat si duam ne t'ikim që t'kemi iluzionin që këtu mund t'ketë zgjedhje të lira. Unë kam qenë vetë kandidat dhe për deputet dhe për kryetar bashkie. Po këtu nuk të shtohet vota ditën që numërohet. Këtu vota është manipuluar pa hyrë në kuptin e votimit. Dhe po shikoni 6 muajt e fundit të zgjedhjeve, 6 muaj para zgjedhjeve, merrni prokurime publike se kush i merë, kush i fiton tenderat dhe kush shkojnë këto para. Shikoni grupet kriminale, shikoni Enkroçat, do shikoni ish ministër të brëndshëm në mesazhet e Enkroçatit se si ka marrë dhurata dhe orat shtrenjta nga grupe kriminale që ndodhen në Europë. Po këtu policia shtetit të nxjerr në prit për të dëvrar. Dhe për çfarë duhet bëjmë ne? Duhet heshti? Jo, ne duhet jemi në dakord. Qëndrojmë aty sepse do kthehemi tek këto kauza të tjera për të emrave të përveçëm që për cilat po proteston opozita. Ervin, doja të dija atë një koment tëndin pra në lidhje me këtë. Natyrisht protestohet për ndër të tjera për Sali Berishën, për Ervin Saljanin, protestohet për Ilir Metën. Mjafton kjo për të nxjerrë qytetarët, si mendon? Pra është ky debati që po bëjmë ne, duhet shkuar për tek fur emrave të përveçëm në protest? Si e ndjen ti, je gazetar me përvojë dhe ke parë shumë në protesta? Nëse protesta shkon me emrat përveçëm, sigurisht që mund t'japë një farë ngarkese politike apo një farë mobilizimit të atyre që konsiderohen militantët e partisë, por nëse nuk ka emrat përveçëm, por ka kauza, sigurisht që mund thithë shumë më shumë qytetarë, si sa thjesht baza e partisë tënde. Dhe mund themi ditën e sot me Partia Demokratike dhe vetë opozita duket se ka marrë një sfidë të madhe, duke shtrirë protestën në disa, mund themi, lokacione të ndryshme dhe jo duke përqendruar në një vend të vetëm. Dhe përjedhoi ngredhe më shumë pikpyetjen e asaj që konsiderohet si sfida e numrave, pasi bllokohet akset rrugore, sigurisht që mund të nevojiten jo shumë veta për të bllokuar një rrugë, por në moment që ka, më themi, tension apo përplasje, sigurisht që duhet një numër i konsiderueshëm për dhënë qëndrimin politik apo prezencën politike në atë vend ku po protestohet. Dhe referuar shpërndarjet që kanë bërë strukturat e Partisë Demokratike, duket që Tirana është qendër në cilën ata duan të thithen më shumë vëmendje për shkak se edhe vetë personat më të rëndësishëm politik të opozitës janë përqendruar kryesisht në zonën e Tiranës. Dhe për të vijuar më shumë përgjigjen e pyetjes tuaj, sigurisht duke protestuar me emra të përveçëm apo duke pasur kauzë emra të përveçëm, nuk është se do të arritë të thithin, më themi, atë pjesë të qytetarëve të cilët ndonë se mund të kenë një droje apo një farë mërzie ndaj mënyrës e si qeverisët vendit, momenti kur
protesta asociohen me më përveçëm, siguri që mund t'i stepi ata për të bërë pjesë të tyre. Por në momentin kur protestohet për kauze, kemi parë se protesta shtat korrigu që u përmend pak më parë, patëm një prezencë më gjatë lartë qytetarëve në Shesh. Ky është një opinion që e dëgjojmë që është patjetër. Ju si do t'i përgjigjeshit? Dgjë, unë respektoj çfarë do lloj opinioni, por edhe që të hidhet kjo ideja që mos përmendni ju këto njerëz, ore këta vërtet janë qytetarë si gjithë të tjerët. Por kanë edhe një rol i cili është goxha interesant në raport me partitë të cilat e kanë thirrur këtë protest. Tani ne nuk kemi OJF, as ne si parti, as Partia Demokratike nuk kemi OJF që të dalim edhe të mos protestojmë dhe për këto. Tani në rast se qytetarët duan ta përjashtojnë veten nga një protestë e cila mund të ketë kauza shumë të drejta, siç e përmendi Akili që nga fillimi i intervistës. Po, kauza ka pafund, çmimet, mbetje toksike, gjithçka, domethënë nëse për shembull protestuan qytetarët duke pensionistët, dhe ishte vërtet pensionistët, ishte një protestë për të thënë vërtetën e konsiderueshme, edhe ajo nuk është pensionistë. Edhe ajo nuk është konsiderueshme, edhe ajo protestë gjithashtu, edhe ajo protestë e pensionistëve është organizuar nga një subjekt politik i cili përfaqësohet në Këshill Bashkiak Tiranës, në këshillat e tjerë të Tiranës. Po, ama hyrin protestë në Shqipërisë, nuk është se dëgjoj, edhe partitë të tjera, edhe ne mund të kemi hyrë me kauza të tjera, por prap gjithmonë jemi akuzuar që ju dilni në protestë për këtë njerëz, për këtë njerëz, për këtë njerëz. Tani qytetarët përposse do dilet në protestë edhe për këtë, dhe do dilet edhe për një arsye tjetër, sepse po vritet për pluralizmin në Shqipëri, po vritet opozita. Do të thonë, ky do të shkojë në zgjedhje pa opozitë të vërtetë. Nëse ju më thoni mua që ka të tjera parti politike që janë opozitë dhe që realisht financohen nga vetë ata dhe nxiten nga ata, tani unë do t'ju kujtoj juve këtu për shembull vetëm protestën që u organizua në Thonjza për çmimin e naftës. Sa ishte çmimi i naftës përpara se të rritej në mënyrë kështu të frikshme? Ishte diku 1800 apo jo? E çuan 2900 që ta legjitimonte ky opozitari, ta çonte ky 2400. Dhe bërin protestë që, domethënë, ne dolëm protestë dhe bindëm qeverinë që nga 2900 ta çonte 2400. Tani, në qoftë se ne nuk e kemi ende të qartë që kjo që po ndodh është pikërisht për të shuar zërin opozitar në Shqipëri, unë sinqerisht më vjen shumë keq ta them, por kjo është dëm të gjithë qytetarëve. Pra edhe qytetarët, okay, më nuk dua unë të dal për Sali Berishën, as për Ilir Metën, as për Ervin Salianin, as për Fredi Belerin. O, a kam halle unë si qytetar? A e ndjej unë rritjen e çmimeve? A e ndjej unë mos rritjen e pagave? A e ndjej unë gjithë problematikën që mund të ketë secili prej nesh? Problematika më të vogël do dal për veten time. Kur ata të bërtasin, kur Akili dhe Silva të bërtasin Sali Berisha dhe Ilir Meta, unë s'do bërtas. Aman do dal. Po, por nëse ata dalin në protestën e thirrur nga Partia Demokratike, etiketohen si të dal për këtë skandal. Nga kush etiketohen? Se vetëm nëse ata do rrinë dhe do filmojnë atëherë shumë bukur. Jo, shikoj. Atëherë neve kemi një tjetër problem që frika se mos etiketohesh si opozitar, nga kush vjen? Nga gjitha këto që po ndodhin. Nga heqet nga puna. Po mirë, nuk ka asnjë problem që ti të etiketohesh. Domethënë vjen nga heqja nga puna, vjen nga presioni, vjen nga shantazhi sepse ti e di çfarë ka ndodhur deri tani. Pra në momentin që Aulona konsiderohet si një gazetare opozitare, fillon presioni për ta hequr nga puna, fillon presioni për të mos i dhënë emisione, dhe nuk ndodh vetëm me gazetarët, ndodh me çdo njerëz kjo. Ndodh me administratën publike, ndodh rëndom dhe kjo na bën ne që të stepemi pikërisht ju po e thoni që nëse ai vjen protestën tuaj ka frikë se etiketohet. Etiketohet çfarë? Ai qytetar. Ai po del për të drejtën e tij. Pra, a nuk pas kanë të drejtë qytetarët që të dalin? Sigurisht që kanë. Problemi është duke instaluar këtë lloj regjimi, duke instaluar këtë lloj frike, duke rrëshqitur drejt kësaj autokracie, ne i bëm qytetarët që të mos dalin, duke i thënë që shikoj se është vepër penale. Kur erdhi Erdogani, si ishte vepër penale të bllokonim gjithë Tiranën? Kur u bë maratona nuk ishte vepër penale, vetëm kur proteston opozita. Mos harroni edhe tentativën e këtyre përpara pak vitesh që dhe të gjitha protestat, jo vetëm bllokimin e akseve kombëtare, po të gjitha protestat i konsideronin vepër penale nëse nuk të jepte leje policia. Dhe ju kujtoni se me këtë ministër të brendshëm, këtë amator, dhe me këtë drejtor të përgjithshëm policie që ka vajtur dhe është totalisht paramilitar. Ju kujtoni se do na jepni ndonjëherë lejen këta për të protestuar? Po sigurisht që ai do dali dhe me ignorancë do thotë konsiderohet vepër penale thotë të bllokosh edhe të protestojnë qytetarët. Idiot, i lindur është. Po mirë. Okej, nëse një qytetar do të protestojë, por nuk është dakord me strategjinë e zgjedhur, pra me bllokimin e akseve rrugore, nëse do një mënyrë tjetër. Dhe këtu më vjen në mendje edhe shembulli kur një pjesë e deputetëve të opozitës shkuan për të protestuar në Parlamentin Evropian, dhe ishte një zgjidhje strategjike e
shumë e mirë, e sugjeruar, e komplimentuar, dhe ndryshe që stononte pastaj dhe bënte kontrast me ato veprimet në parlament, me përplasjet me gardën edhe me djegjet dhe me të gjitha. Ndoshta edhe kjo lloj mënyre, edhe kjo lloj mënyre nuk e frymzon qytetarin për të bllokuar akset kryesore, sepse pyetja ime në fund është çfarë duhet të arrijmë ne në fund të kësaj proteste? Pra cili është qëllimi? Çfarë rezultati quhet fitore në fund? Ato që ndodhi në parlament, edhe ato që ndodhi në protestën e fundit të opozitës, ndodhin rëndom edhe në Greqi kur protestohen, ndodhin edhe në Paris kur protestohen. Domethënë ata nuk besojnë që janë më pak qytetarë se ne. Kështu që të gjitha format e aksionit opozitar, patjetër që do të merren në konsiderat vajtja përpara parlamentit evropian, do të merren në konsiderat takime me parti të cilat sigurisht kanë një lloj afiniteti me partitë tona politike, por njëkohësisht edhe me tjerët do të tentohet çfarë do lloj forme për t'i treguar gjithëve në fakt se përpara çfarë po ndodhemi ne. Domethënë, të gjitha për mendimin tim të paktën, të gjitha format e aksionit opozitar janë të pranueshme për aq kohë sa nuk ka më rregulla. Do doja dhe unë që ne të kishim një protestë qytetare në tëra mënyrat e mundshme, dinjitoze, por ne nuk kemi një qeverisje as qytetare, as dinjitoze e cila gaboi dhe shkeli të drejtat e njeriu diku. E bën çdo ditë, kështu që rregullat e lojës janë. Pastaj shkon tek Indriti për këtë pikërisht për këtë pyetje, pra që bëri dhe Kristi pak më. Mund ta riformulosh një pyetje, lutem? Pyetja është kur do të quhesh e suksesshme kjo protestë, thonë me pak fjalë. Atë ku shqiptarët mos largohen më nga ky vend. Kjo protestë është e shtrirë në kohë. Quhet e suksesshme kur mos kemi kriminal që mbyllin listat e Durrësit, Shkodrës, Elbasanit, Vlorës e kështu me radhë. Do të quhet e suksesshme kur Shqipëria po të ketë llogaridhënie po. Ish kryeministra, ish president, patjetër të shkojnë në gjykat, të japin llogari, patjetër. Por konform ligjit dhe me gjyqtarë që nuk kanë tre mbiemra, me gjyqtarë të cilët nuk i çojnë dosjet në shkelje me avokat cilët ju e dini, kërkojnë vdekjen e klientit që kërkohet mbrohet. E mbani mend apo jo? Pra, ka rënë të jemi të sigurt fasada. Pra besimi tek SPAK-u është thuajse zero. Jo, nuk po them këtë, po them fare thjesht që jemi në një situatë kur SPAK-u është politizuar në mënyrë të tmerrshme dhe ky politizim nuk i shërben balancës pushteteve dhe përpasoj kur nuk ka bulencë pashetes, ka autokraci dhe kjo është ajo që ne kërkojmë. Protesta do të mbyllen, do të mbarojnë atëherë kur Shqipëria të jetë realisht në një demokraci funksionale. Sot, indeksi i drejtësis botërore, World Justice Index, e të regoj se si kemi katapultuar më kej se Vietnami në indeksin e logarithënje, statistika flasim, edhe për SPAK-un, një përcitoni me drejtë që parë SPAK-un, se nga njerë ka deviacion, në qofë se shojmë statistikat e vetë State Department, që do në Ministrisë jashme që të bashkuara për publiku, ata thonë që në terma statistikor të dënuarit dhe denoncuarit, pra derë në prokurori, pra në fund, për kauzën e korupcionit, para 2013-ës janë më shumë se që janë bas 2013-ës. E statistikisht, që ose shumë edhe në dy vitet e fundit, në kuadrë të skaj e kërçatit, ku përgjime të regojnë se si gjyqtar, prokuror, që këshin kaluar vetingun të përfshirë të skandali Toyota Yaris, në fakt kanë qënë prap të përfshirë në post skandalin, njështë të vetuar. Shohim se si në skaj e në kroke ministra, deputetë, të cilët marin porosin nga celulat e burgjeve në Shqipëri. Dhe shohim që po, sistemi drejtësis ka problematika nga më dretmeshmet. Pra, eri përsëris dhe njërë, protesta është për të t'i dhënë hapsirë fund-fundit aktorve publik, për t'i dhënë fund tranzicionit, ku do ishte besoj që u imi onë, qeveria teknike është e pa negociushme, unë besoj që kjo do të bëhet, nuk ka ku të shkoj, është e pa imaginushme që një kryeministër i cili është i përfshirë 14 herë në dosjen e me Charles McGonigal, i cili shkon në New York, nuk e di me cilat para të qytetarve shqiptar, apo të ndonjë sponsori për të parëndeshje Mira Aero, dovar, dhe ndërkohë, nuk e di e kanë pa qytetarët, a i kërkon të votën. Po si mundet kryeministri me taksa pagust ose me dikët sponsorizuar të kërkoj votën kur ligji shqiptar thot që vota hidhet gjatë pushatës elektoral. Pra, jemi komplet në një ilegalitet autoritar dhe sot në orën 5, mirë kuptim, bashkëpunim, angazhim nga gjithë qytetarë. Indrit, cili është opinioni jytë në fakt me SPAK-un? Ti jetë e kata që beson apo jo? Të pak të nderim tani, duke parë se si kanë shkuar ngjarjet. Shiko, produkti i protestës dhe triumfi i protestës do tjetë kur jo vetëm protesta, por duke njështër protest, program, alternativ, organizim, kur ne të fitojmë zgjedhjet. Atëherë do të themi që ne kemi padur një produkt pozitiv, sepse kemi arritur të ndryshojmë këtë narko-qeveri që është sot
në pushtet. Përsa i takon çështjes që atë ti që tha dhe Akili që qeveria teknike është e panegocueshme për ne, unë e kuptoj që ka një skepticizëm shumë të madh kur ne e themi këtë gjë. Dhe shpesh herë dhe ironizohemi me punën e qeverisë teknike. Por ja ku jemi në këtë emision sot, dhe do jemi sërish para ditit të ri, unë do vi në emisionin tuaj, kur ju të shikoni që kryeministri i vendit do jetë nën akuzë dhe një antar i familjes tij do të jetë i arrestuar. Këtu do të jemi sërish para ditit të ri. Po. Dhe vetë kryeministri do të jetë nën akuzë. Kryeministri do të jetë nën akuzë zyrtarisht për çështjen me Gonigal. Ne këtu do të jemi sërish, këtu do të jemi sërish, dhe kjo është arsyeja pse ne nuk mund të shkojmë në zgjedhje me këtë kryeministër. Dhe patjetër që qeveria teknike është vetëm një lloj forme dhe mënyre për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Duhet t'i japim fund kësaj gjëje, sepse grupet kriminale na kanë hyrë në sallën e parlamentit. Sot të ish deputet është turpi atij parlamenti. Nëse deri dje ishte krenari dhe ne po të shikojmë legjislaturën e parë, të dytë e të tretë të asaj sallë, do shikojmë njerëz shumë të ndritur aty. Ndërsa sot çka kemi? Sot i caktojnë grupet kriminale rënditjen, sot i caktojnë grupet kriminale votën preferenciale, sot caktojnë grupet kriminale drejtuesit politik të Partisë Socialiste, sot grupet kriminale caktojnë drejtorat e përgjithshme të kësaj qeverie, dhe këtu ka ardhur momenti që ne duhet i japim fund kësaj gjë. Në atë sallë duhet të ketë vend vetëm për një rampaj. O të mbushet e gjitha me grupe kriminale, o të jetë për vërtet njerëzit të cilët duhet shkojnë aty dhe duhet bëjnë ligjet të denja për qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Vini, do doja një opinion të ndin, nëse me atë çka na dikton edhe historia në të kaluarën, Partia Demokratike në gjendjen aktuale të saj në politikën shqiptare dhe me këtë lloj sprinti final drejt zgjedhjeve, a mund t'ia dalë nëse nuk i bashkon të gjitha fraksionet brenda saj dhe ndoshta nuk hedh syt edhe nga partitë reja që po krijohen? Sfidat elektorale janë shumëta për çdo parti politike, asnjë parti asnjëherë nuk e ka të sigurt të themi fitore në procese elektorale, pasi në demokraci normale fitoren e japin qytetarët që marrin pjesë votime. Por sigurisht formimi sa më shumë fraksioneve opozitare në farë forme duket se përçan votën e atyre të cilët sfidojnë pushtetin dhe për rrjedhoi nëse nuk do të ketë një unifikim të, më themi, faktorit opozitar për ballë majorancës në zgjedhjet parlamentare, sigurisht që koeficienti i vështirësisë së fitimit rritet, po kjo nuk do të thotë se është e pamundur, pasi e përmenda pak më parë, demokracia gjithmonë vendosin qytetarët, nuk vendosin, më themi, palë të treta se kush fiton zgjedhjet apo kush dikton fitoren e këtyre zgjedhjeve. Por për të vjuar disi, themi bisedën sa i përket dhe protestës të cilët po diskutojmë pak më parë. Do doja dija më shumë nga ana e zonës Caka, cili do të jetë reagimi i Partisë së Lirisë pas thirrjes së djeshme të zotit Meta dhe pashu një koment nga zoti Kraja, nëse do të bashkohen strukturat e Partisë Demokratike, reagimi që do të bëjë Partia e Lirisë, pra nëse do të ketë një qendrim të unifikuar të opozitës. Silva. Nga unë, si po. Nëse mund ta përsërisë po, edhe një herë, sepse kishim pak vinë edhe një herë përmbledhje pak pyetjen që duhet i bëjë zonjës Saka për t'ia bërë ti drejt për drejt. Cili do të jetë reagimi i Partisë së Lirisë pas thirrjes së djeshme të zotit Meta në reagimin e tij në rrjetet sociale dhe nëse do t'i bashkohet Partia Demokratike këtij reagimit të Partisë së Lirisë, pra do të jetë unifikuar opozita? Reagimi ndaj çfarë? Ndaj protestës sot e ka fjalën. Ndaj asaj që shkroi edhe ndaj letrës që ka publikuar. Dakor, pra, e kuptova për reagimin ndaj letrës. Jo, atë pastaj dëgjon të ditë edhe opinionin aktiv. Në letër kishte sqarime të Ilir Metës lidhur me çështjet për të cilat kanë bashkuar një akuzë në mënyrë të palishme dhe kanë arrestuar reagimin e zotit Meta ku bënte thirrje strukturave që të mobilizoheshin kundër këtij arrestimi të cilat konsideron të palishëm. Duke drejtuar zotit Edi Bluçit dhe strukturave të tjera të Partisë së Lirisë. Po, qartë, kuptova. Mendova një tjetër në fakt, prandaj dhe po e po përpiqesh që të do reagoni ju ndaj kësaj thirrje që bën zoti. Po patjetër ne kemi reaguar tashmë sepse ju thash ka rreth një jam që është njoftuar protesta dhe të gjithë funksionarët të deleguarit në për zona të
jo vetëm Tiranës, por sidomos në qarqet e Shqipërisë, të gjithë janë vendosur në kësaj proteste, pra duke sikur ishte një lloj kërkesë ose gati duke si një urdhri që nga blushi e kush është atje pastaj që jeni gjithë ju bashkë të reagoni në mënyrë të mirënjohshme. Patjetër, jo, ne kemi reaguar dhe kjo është e kuptueshme sepse nuk besoj që të paktën çfarë kanë qenë të gjitha ato që janë mundur të bëhen edhe për shkak të kohës, po edhe për shkak të momentit në cilin ndodhi, të gjitha reagimet e Partisë Lirisë për sa i përket procesit të rrëmbimit të Ilir Metës kanë qenë të gjitha në kohën e duhur dhe atëherë kur sigurisht në momentin që u njoftua dhe protesta, ju duhet kuptoni që pastaj vëmendja edhe jo se shpërqendrohet, po hapet në disa plane, le të themi, pra protesta, reagimet, organizimi brenda strukturave të PL-s, sigurisht që Ilir Meta bëri të qartë ndoshta për njerëz cilët mund të jenë në parti ose shiko, situata brenda Partisë Lirisë përpara arrestimit të Ilir Metës dhe rrëmbimit të tij nuk është se ka qenë fort e mirë, ju besoj e keni parë gjithë atë që ka, ai e ka deklaruar vetë, shumë gjëra i ka deklaruar vetë, sigurisht që nuk i jam përgjigjur dhe do t'i përgjigjem me shumë sinqeritet pyetjes, a është situata e njëjtë? Jo, sigurisht në situata në Partinë e Lirisë nuk është e njëjtë. Do të thënë ne nuk do të themi, unë personalisht nuk e gënjej dot as veten dhe as kënd që të them që situata është e njëjtë. Unë mund të them që shumë përpjekje janë intensifikuar më shumë. Që pas rrëmbimit të ish presidentit të Republikës dhe presidentit Partisë Lirisë, shumë përpjekje janë intensifikuar, edhe strukturat janë vënë akoma dhe më shumë në lëvizje që protestën e sotme të kemi sa më shumë pjesëmarrës. Çështja është zoti Akili, ju si Parti Demokratike deri ku do i mbështesni këto intensifikime të protestave të Partisë së Lirisë, pra e pyetë që bën Ervini, nëse do të reagojnë pas atij, le ta themi, ishte një urdhër që jepte zoti Meta nga qelia e Bukur. Si edhe unë sot do jemi në orën 5 tek kryzimi i Casa Italis, që si që qojnë shqiptarët, banorët e Tiranës, që që bashkarisht do shimi në orën 5, apo Josifja sot atje. Pra kjo është përgjigja. Pra ju do t'jeni në unison të veprimeve. Edhe njërë. Gjithmonë kemi qenë dhe mua mjeke që ju e pyesni këtë pyetje. Jo, mirë, dhe mund ta bëjmë. Ne duhet të drejtojmë pyetjen pas së rrëve në varësi të shumë kemi qenë. Patjetër, patjetër. Është realiteti i njëjtë gjithsesi. Okej, ndjesë. Si fal? Realiteti ndryshon edhe prandaj shtrojmë dhe në pyetje, ta jeni në unison gjatë gjithë kohës. Mirë, e kuptova. Mund të zakojmë edhe më herë dhe shkojmë. Partitë reja politike si shihni në këtë betejën tuaj me Meta? Pyetini ato. Ju si ishin? Pyetini ato, kam më një kështu koment veçantë. Flasim për partitë tipit të Nisma Thurje apo nuk ftoheni pyetini. Pse qeshni? Pse si merrni seriozisht? Ju mos ka lidhje fare. Jo, ju nuk ishini fare si kërcënim. Ju mos nuk edhe një herë tash unë dua të ju. Ose si pas punim mund të jem sepse. Si men ju si shikoni Elton Qynon, një gazetar i cili ti sekuestruan gjitha pajisjet elektronike sepse nxorri që me sa duket kryeministri Rama që nga i përfshir. Ne kemi respekt për kolegët. Perfekt. Edhe ne kemi respekt për ata kolegë që bëjnë mision. Po ju thoni pyetni ata. Po ja pra, po te kjo po shkoj. Ne kemi respekt për çdo zë opozitar i cili ka një fjalë, ka një koment, ka një analizë, ka një sens kritik ndaj zhvillimeve negative të vendit. Jeni dakord për shkakun e thirrjen që ka bërë para pak ditësh zoti Shabani kur i drejtohet zonjës Kuremadhi që publikoi ato mesazhe dhe merri me vete të gjithë? Unë do thoja që pyetja mund shtrohet spari zonjës tu prezente. Po, do të shtrohet zonjës. Eksakt, do të ishte besoj në respekt saj. Së dyti, duke qenë se unë jam përfaqësues Partisë Demokratike, pyetjen mund ta shtrohni pse zoti Berisha bëri atë thirrje? Ndaj po ja rikthej pasën duke bërë që secilit bëron ne ti. Okej. Ata që deri në fund. Si bëri vetëm një koment shkurtë. Përpara rreth një viti, në një nga ditët që kam dalë nga një mbledhje e Këshillit Bashkiak, kam firmosur një peticion, i cili është hartuar nga një nga këto partitë që ju përmendët, nuk po e them se kush, do t'i vi momenti që do t'a them. Realisht më njohën kur lexuan emrin dhe më than po pse e firmose se ti je një person që i e angazhuar në një parti tjetër, thashë sepse për çdo kauzë të drejtë, absolutisht për çdo kauzë të drejtë, unë do të firmosja çfarë do lloj peticioni, projekt vendimi, projekt ligji, mjaft që të jetë drejtë. Le ta bëj kush të doj, le ta bëj Partia Demokratike, le ta bëj Partia e Lirisë, le ta bëjnë partitë e tjera. Nuk ka asnjë lloj rëndësie, mjaft që të jetë një gjë që i vlen qytetarëve. Edhe sot e kësaj dite, ai peticion nuk ka ardhur në Bashkinë e Tiranës dhe të gjitha ato dhënat janë shfrytzuar për të marrë telefon dhe për të pyetur se çfarë mendimi kanë për atë partinë e vogël politike. Vini ti, shet një intencion mes partive të vjetra opozitare dhe partive të reja?
Shoh që partite tradicionale opozitare, si Partia Demokratike apo Partia e Lirisë, në themi nuk i shohin si rivale partitë opozitare, por nëse i referohem disa deklarime publike që ka bërë Zoti Berisha edhe para disa ditësh nga daljet e tij të përditshme, ai e shprehur gjithmonë që opozita duhet të bashkohet në zgjedhje, dhe me sa duket eksperienca e tij politike e orienton që në themi çdo vot opozitare duhet të rritë brenda spektrit opozitar dhe mos të copcohet. Pasi në finale dim që çdo parti e re që krijohet tenton të sfidojë majorancën. Dhe i bie automatikisht që cënon votat e opozitës, pasi edhe me sistemi elektoral në cilin ne operojmë aktualisht, mund themi favorizimi më i madh që mund t'i bëhet një parti në pushtet është copëzimi votës opozitare, votës atij që sfidon. Dhe këtë mënyrë besoj se pak në këndvështrimin tim në mos me gjitha me disa parti opozitare, mund themi që mund të nisë shumë shpejt dhe një tryezë dialogu nga partia kryesore që është Partia Demokratike me forcat e tjera për të mund themi në mos arritur një koalicion, për pak të arritur bindit për bashtan për të sfiduar majorancën. Indrit, për t'ja rikthyer edhe ty sërish atë pyetje që e hapën pak dhe më herët, ose më saktë që Ervini e hapi, deri kur mund të ecim paralel kauzat e Partisë së Lirisë, pra duke patur parasysh gjithmonë zotin Meta, me atë tuaj të Partisë Demokratike? Sa e ndihmojnë ato njëra tjetrën? Do të bëj edhe një koment për forcat e reja politike. Po. Partia Demokratike prandaj është themeluar si forcë politike, e cila ndryshoi sistemin në vitin me fitoren e zgjedhjeve të marsit 92-shit, të përfitoi mundësi çdo individi që mendon që mund të marrë vota mjaftueshëm për të krijuar një subjekt politik dhe për të përfaqësuar, sepse në demokraci faktor ose jo në politik të bën vota ajo çka ti merr ditën e zgjedhjeve. Dhe pa diskutim shumë mirë bëjnë që krijohen forca të reja politike, dhe përsa i takon dhe asaj shprehjes që Zoti Berisha ka deklaruar, ne jemi bashkuar në diversitet brenda forcës tonë politike, jo më me forcat e reja opozitare. Kështu që mund të jetë edhe një bashkim në diversitet për një koalicion shumë të gjerë përpara zgjedhjeve që kemi. Kjo është, ndërsa përsa i takon marrëdhënies të Partisë Demokratike me Partinë e Lirisë, unë habitem me këtë pyetje që në bë. Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë janë në një aliancë si dy forca politike, respektojnë marrëveshjen që kanë dy forcat politike me njëri tjetrin, dhe këtu nuk ka vend për mua për asnjë lloj dileme dhe absolutisht për asnjë lloj pyetje. Kjo dihet, PD-ja është forca e parë e opozitës, PL-ja është forca e dytë e opozitës, koalicioni funksionon në mënyrë të përkryer me gjithë... A ndryshon diçka, zoti Hoxha, e fundit, duke qënë se kemi liderët e të dyja partive që janë në mas arrest? Unifikon më shumë koalicionin. Unifikon absolutisht më shumë koalicionin, sepse dihet përgjithësisht që ne hasim, e cila të shkon do të ndihë dhe Partia e Lirisë, dhe Partia Demokratike ka 302 ditë sot, që lideri i Partisë Demokratike Zoti Berisha mbahet në arrest shtëpie. Dhe pa diskutim, këto ne nuk kemi në kushte normale, drejtimi i partisë ka vështirësitë e veta, organizimi i partisë ka vështirësitë e veta, pavarësisht vendimeve që mund të marrë kryesia e partisë apo mbledhjet e grupit parlamentar, me një lider i cili është i burgosur, dihet që vështirësia është shumë e madhe. Dhe kjo është ajo çka tenton, kjo është ajo çka ka dashur Bejrama, që të arrestoj faktorët kryesorë të opozitës për të marrë atë që ka i deklaroi, që do merrni tha aq vota sa keni marrë në 1997. Por kjo fatkeqësisht nuk ka për të ndodhur, dhe unë ja u thash dhe po ja u ri përsëris, para mbarimit të këtij viti ne do kemi zhvillime shumë të forta politike që do ta detyrojnë, qeverinë të shkojmë në qeveri teknike për garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Okej, mirë, atëherë këtu do jemi, e kemi thënë publikisht edhe ti do jesh këtu dhe do ta komentojmë nëse kjo gjë do të ndodhë. Zoti Hoxha, faleminderit që ishe me ne sot ditën e fundit. Ervin, faleminderit për ndryrimin. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, ja kështu pak a shumë jemi si tam prak protestat, shohim se si do të shkojë dita e sotme, nesër do të jemi këtu për ta komentuar sërish. E vërtetë, kështu që merrni masa për gjithë ata që kanë punë të rëndësishme për të bërë, sidomos pasdite, dhe për ata që shkojnë drejt aeroporteve, dilni më herët sepse do të ketë vështirësi në qarkullim sot. Ne takojmë nesër. Kaloni